Kryeministri Ramush Radinaj tha se rënja e dëshmorëve është ndër ngjarjet më të dhimbshme dhe më krenare të popullit shqiptar. Sipas tij, këta të rënë kanë pasur mision të veçantë e fisnik në luftën e Kosovës. Sot është një ditë vërtet e veçantë, pra jo vetëm që kujtojmë një numër të madh të luftarëve të vrarë, po dhe misioni i tyre ka qenë i veçantë, bartja e të plagumëve, bartja e bashkëluftarëve në mision më i vështirë, më i shëm luftë. Edhe ma fishnik, kuptohet, batalioni Gardesh, në këtë rast i prim prej General Abdul Mushkolesh, po me bashkëftar gjallë, si shkumbini e platia që i shohim këto, në këtë mision e kanë mbrojt në derin e luftarit shqiptar. Deputeti i Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës, Shkumbin Demaliaj, tha se 16 dëshmorët ranë duke shpëtuar bashkëluftetarët e tyre të plagosur. Sot 20 vite në misionin e tyre të shajtë, për shpëtimin e bashkëluftarëve të tyre të plagosur, bien pikrisht 16 dëshmorë. Andaj, në këtë jubile, dy dekada më parë, sot, në këto 20 vite, nderoj me pietet gjithë të bashkëluftetarët batalionit gardisë Shkëlzen Haradinaj. Kryeministri Ramush Haradinaj bëri homazhe dhe vendosi kurora lulesh tek varrezat e dëshmorëve të familjes Ferizaj dhe dëshmorët Valjan Ferizi dhe Nimon Musaj.